Serbia zgjedh Kosovarën për në Eurovision. Është zhvilluar në Serbi festivali Beozivia 2019, festivali rëndësishëm i këngës i cili zgjedh përfaqësuesen e këtij shteti që prej vitit 2007 në Eurovision. Pas një gare tepër të fortë dhe një votimi surpriz, fituese është shpallur këngëtarja nga Kosova me këngën Kruna, që në Shqip përkthehet Kurora. Një kuror dhe një hakmarje e kanë titulluar blogerët e Eurovisionit fitoren e saj dhe udhëtimin që ajo do të bëjë drejt Tel Avivit. Kjo për shkak të titullit të këngës, por edhe pasi do të përpiqet që kësaj radhe të hakmeret në një farë mënyre ndaj urisë e Eurovisionit, që para pak vitesh e ka lënë jashtë fazës finale. Ndërkohë faqet e dedikuara të Festivalit Evropian të Këngës kanë theksuar faktin që Nevana është e lindur në Mitrovicën e Kosovës.